Ndjithjetën time artistike, unë jam marrë me gjini femnore. Si ma statistikave që më ka dalë, në librin tim që të ta botoj, filloj me femrat. Femra në moshen 14 dhe 16 vjeç, hilet e për dridhet e bjen ku një lilet. Na mosha 16 dhe 18, rrinë të i qesh. Qesh, po s'dim se qesh, nuk e di se një që ka me gjithë. Nga mosha 18 dhe 20, dashuron. Edhe pse gabon, nuk frenon, i duket vetes se është në avion. Nga mosha 20 dhe 30, lexon libra dashurisë, se nuk fillon mas me nimo për dashurinë. Nga mosha 30 dhe 40, i lutet zotit, i shola s'po më dojnë burri. Nga mosha 40 dhe 50, i thët nuseve, duhe një burrin, se burri ashtë qadra grus. Nga mosha 50 dhe 60, ka qef me bosh kusina. Mere bini filoni sa dherë zamonit, e vajsë, kanë thonë për hurë, që fi onën e vajsë nonën. Nga mosha 16 dherë 70, i thët një po me mesave, më zboni shërë se po vjenë momi në rrë të dyve. Ka ishte për gjinin femnore, po edhe maskullore në bejgjuj pak. Kur kryoj zoti njerëzimin, tha, mirë ju tha tjetojnë 40 vjeqë, gomari 40 vjeç edhe qeni 40. I tha njeri u zotit, pse më i sa gomari edhe qeni na? Atër zotit ja hoqi 10 vjet gomari dhe 10 qenit, i tha 60 vjet ke bal me e tu. A, dakord. Mosha ma bukur për gjirin ma shkullore është 20 vjeç. Po 20 vjeç është kakareq, i pa pjekun. Nuk ka nërsy, për i fjall dhe me qky. Më një vim, që një shkrim, 20 dherin 40 është jeta ma bukur për gjirin ma shkullore. Italiani dhe 40 vjeç komincia la vita, fillon jeta. Kurse turku dhe 40 vjeç ka këtërkt, fillon me diluri u vidat. Në mosha 40 dhe 50, moshku dhe marakli me bojt, se ka 10 vjet të gumorit. Nga mosha 50 dhe 60, i dhe djali, ku që i kush kanë qabën të ham, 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 se ka 10 vjet të qenit. Kurse nga mosha 60 dhe 70, thët, o, zotë i vërtet, më shtodhe këtë vjetë.